أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريمة الأندريمة تكون فتم الله عز وجل الصلوات والسلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا دم شير عز وجل وعلى شوف بيتا بفاميلنتي بشوكتتي سنجر بسنك ذا mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndruar vëllezër, dhe motra, jemi në ligjëratën e radhës ku jemi duke folur në lidhje me çelësat e furnizimit. Allahu Azza wa Jall kalon çelës për çdo çështje, të hajrit dhe të mirë. Dhe normalisht duhet ne që të marrim këta çelësa edhe të përdorim ashtu siç e ka mësuar Allahu Azza wa Jall dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam. Një nga çelësat që na mëson neve që të na shtohet rreziku furnizimi është kryerja e haxhit edhe umres. Haxhi një farz prej farzave apo prej kushteve të islamit, ndërsa umreja një vepër ose sunne e fortë ose do thotë obligative një herë në jetë, do thotë nga veprat madhështore në fenë Allahut azza wa xal. Dhe për të arritë këtë privilegj, është mirë që të kryejmë haxhin dhe umrën pra njëra pras tjetrës, pra që të pasohet më njëherë njëra pras tjetrës, pra kur ta kryeni pra haxhin, pasti do thot me e bo një umrën, nga sa të dyja do thot janë gjëra që do thot shkojmë bashkë me njëra tjetrën. Normalisht argumente do thot nga suneti Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam do thot për këtë çështje kemi sa të dojmë, po veçojmë disa prej tyre, të cilat argumente na sqarojnë neve se nga çelësat e furnizimit është kryerja e haxhit dhe umres. Transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, Tirmidhiu dhe Nesaiu në Sunen e tij, Ibn Khuzaime dhe Ibn Hibani se Abdullah ibn Mesudi thotë se kam dëgjuar pejgamberin alayhis salam duke thënë: "Kryeni haxhin dhe umren, do thotë vazhdimisht njëra pas tjetrës, nga sa ato e largojnë varfrin dhe mëkatet, ashtu siç i nxjerr pra gjyriku i farkatarit pa pasërti dhe thot mbetjet nga hekuri, ari argjenti, ndërsa për haxhillokun e pranuar, lejse lehu xhezaun illa al-janna, nuk ka dhe thot shpërblim tjetër pas xhenetit. Andaj qysh farkatarit dhe thot i largon ndryshkët dhe thot çështjeve apo hekurit, çashtu dhe thot edhe haxhi dhe umreja dhe thot kryerja e tyre njëra pas tjetrës, dhe thot i shlyjnë gjunahet e besimtarit. Andaj ky pejgamberi Allahut Azza wa Xal na tregon për frytjen dhe thot e madh apo dobinë e madhe që ka me përsërit haxhin, dhe thot me kry haxhin dhe umrën, dhe thot me një herë njëra pas tjetrës, që fryt i ky begati dhe thot e madh është se Allahu e largon varfrin dhe thot edhe mëkatet e ibn dhe thot mëkatet e besimtarit. Për të arsye, pra tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, apo kur e ka vendosë Ibn Hibani këtë hadith në sahihun e tij, e ka vendosë titullin, do thot mbi hadithin, haxhilloku dhe umreja largojnë nga muslimani varfrin dhe mëkatet. Nërsa pjesa pejgamberit alayhis salam, do thot ato e largojnë varfrin dhe mëkatet, kanë thonë lemoja, e largon do thot varfrin, kryerja e haxhit dhe umres, syç e shton sadakoja pasurim. Pra, ma në ka, dohën, një hadith tjetër ka thonë pejgamberi, nuk e pakson sadakaja pasurin, ose zekati. Kështu është edhe njëjtë edhe me çështjen e kryerjes së haxhit dhe umres njëra pas tre tjetrës. Pra, çashtu qysh e shton sadakaja pasurin, çashtu do thotë e largon varfrin kryerja e haxhit dhe umres. Njerëzit mendojnë se haxhojnë, mirëpo realisht Allahu Azza wa Jalla përmes këtyre veprave, nëse i ia pranon, i e largon atyre varfrin. Shënon Imam Nesaiu në Sunen e tij nga Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, ai cili thotë se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Kryeni vazhdimisht haxhillokun dhe umrën, pra një pas tjetrës, sepse ato largojnë varfrin dhe mëkatet ashtu siç nxjerr pra, qysh e sekon pra gjyriku i fraktarit pa pasërtin apo mbetjen që ka qenë tek hekuri." Andaj ata që dëshirojnë të thotë të largojnë varfrin nga vetja tyre edhe të shlyejnë gjunat e tyre të thotë që i kanë bërë, le ta bëjmë këtë përmes kryerjes së haxhit dhe umrës njëra pas tjetrës. Prej shkaqeve të thot apo prej çelësave të furnizimit, edhe është nga çelësat kryesore dhe ky çelës është çështja e lidhjeve farefisnore, që në kohën e sodit të thot me të madhe shkëputen lidhjet farefisnore, kjo obligim madhor në Islam
ki obligimi shumë kërkuar në Kur'an nga Allahu Azza wa Jalla dhe nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Lidhet fare veçnore do flasim disa pika. Pika e parë, çka na kuptojmë me lidhet fare veçnore apo çka na kuptojmë me mbajtjen e lidhjeve fare veçnore. Pika e dytë, argumentet fetare që na tregojnë neve se lidhet fare veçnore janë shkak kryesor për shtimin e rrezikut, pra janë çelësa kryesor. Si mbahet lidhet fare veçnore dhe mënyra e mbajtjes së lidhjeve me farefisin, të cilët janë, të thotë, të shturur, janë mëkatar gjunaçar. Me farefis, do thot me lidhje farefisore nuk kuptojnë ata njerëz që i ke shumë të afërt. Thotë Ibn Hajeri Ar-Rahim, se për këtë fjalës Ar-Rahim, pra, quhen të afërmit, ata që kanë mes vete lidhje familjare, pa më parasysh, a janë trashëgimtarë të tu apo nuk janë? A janë mahram? Do thot mahram do thot afërsi që e bën të ndaluar martesën mes vete apo nuk janë mahram. Sipas një mendimi tjetër të ulemave, farefisi, pra, kufizohet vetëm ata që janë mahram mes vete, pra, atyre që u ndalohet martesa, do thot me zvete. Mirë po, mendimi dhe thot që e ka cek ulemaja, që e ka cek edhe Ibn Hajeri që e ka cek, dhe thot është nga mendimet më të sakta, pasi që dhe thot tek furnizimi dytë, tek përkufizimi dytë që kanë bërë ulemaja, përjashtuan pastaj fëmijët e xhezallarëve dhe të hallarëve, nuk hynë farefis, gjithë që është e pasakt dhe dhe thot nuk është në përputhshmëri me legjislacionin islam. Andaj edhe fëmijët e xhezallarëve dhe hallarëve do të hynë farefis një çështje familjare. Ndërsa mbajtja e lidhjeve do thot farefisnore, siç ka thënë dietari me thejbe ton Hanefi Mule Ali Al-Qari, thot nuk kupton bamirësinë ndaj tyre, thot mi bo bamirësi atyre, do thot ndaj atyre që kemi lidhje afërsie nga gjaku e mirësia ose miqësia, mirësia dhe kujdesi për ta. Argumenti vetar se mbi lidhje farefisnore do thot është çelësi i rrezikut, argumentet do thot janë të shumta që lidhjet farefisnore janë shkak për mirëqenje dhe zgjerim të rrezikut dhe furnizimit, ndërsa e kundërta e saj, shkëputja e lidhjeve farefisnore është nga shkaqet e ngatreseve, nga shkaqet e devijimeve edhe nga shkaqet e humbjes në këtë botë dhe botën tjetër. Transmeton Buhariu në Sahihun e tij nga Abu Huraira se pejgamberi sa më ka thënë, kush lakmon, pra, men nasa an yusa fi ajlihi. Thotë kush lakmon që të shtuat rrezku dhe të shtyhet e xhelit, thotë të vanoa të thotë vdekja, faljasim rahimehu, pra të zgjatë të jetë atëllet e mbaj lidhët fare vesonë. Me fjallën e pejgamberit e sasram, që të vanoa të gjeli, të shtu e tjeta, në shikim të parë dhe thotë, kjo fjallë e pejgamberit e sasram, dhe thotë në shikim parim, bie ndesh me fjallën Allah të zëllën në surën, a raf, ajeti 34. Shka thonë Allah të zëllën, fej dhe gjelohum, la e stekhiru në satën, la e stekhdimun. Ku gjele e gjeli, agonia vdekis nuk ka panim as, dhe thot nuk ka, dhe thot shtim, dhe thot as ka mundësi më u shpejtu, as nuk ka në mundësi me u nga dalsun. Nëse djetarë ka ndonë shpjegime, dhe thot lidhe me këtë qështje. E para është me zgjatin e jetës është për qëllim, disa pjullë me ka ndonë, qëllim është, dhe thot, kuptimi figurativ, pra breqjet në jetë, suksesi, dhe thot, në jetë. Andaj Allahu Azza wa Jalla e bën këtë njeri që ta shfrytëzoj kohën, pasurinë që e ka t'ia bekoj, fjalët, punët, do thotë nuk ndoshta nuk ka shumë, po për shkak bereqetit do thotë duket që ky njeri ka shumë. Ndërsa mendimi i ditë ulemave ka thënë është për qëllim do thotë zgjatja reale do thotë jetës, por kjo lidhet me engjullën e ngarkuar me jetën njerëzve, ndërsa ajo që aludon jetë është sa i përket dijes absolute që e din vetëm Allahu azza wa jall. Andaj Allahu lahu mahfuz diçka din, zdin kërkush prej krijesave, do të thotë vetëm ai din ato gjëra. Mirë, por ka gjëra që Allahu do thotë i ka lënë lehu mahfuz, edhe nuk i din melekët e Allahut azza wa jall, dhe ato meleke i bojnë këto ndryshime në qiellin e dunjas, në fletushkën e regjistrime. Për shembull, jeta filani do thotë zgjat, do thotë sipas asaj që e din meleket, do thotë 100 vjet. Mirë, po te Allahu azza wa jall do thotë nëse që ka caktuar Zoti do të lëvala para caktuar. Allahu Azza wa Jalla din që ky njeri do thotë ka më mbajt lidhje farefisnore, do thotë ka më jetu, do thotë kaç vjet. Mirë, po do thotë nëse i shkëput ato jeton 60 vjet. Andaj kjo është në dijen e Allahut Azza wa Jalla, do thotë nëse nuk është në dijen e melekëve të Allahut subhanahu wa taala. Andaj është në dijen e Zotit që nuk do thotë nuk të shpejtohet as të vënohet, ndërsa ajo është në dijen dhe thot e Allahut Azza wa Jall, kurse dhe thot aja që është në dinë e melekeve, ka mundësi dhe thot të ndryshohet, nërsa aja që është Allahut Azza wa Jall nuk ndryshohet, për të syje Allah është lujen që ka doj,
dhe thot edhe vendos çka do duaj Zoti xhella uala, dhe tek ajo është pra libri kryesor, siç ka thënë Allahu në surën Ar-Ra'd. Andaj shlyra, do thot edhe do thot mos shlyra është raport do thot me ndjen e melekes, nëse ajo që është libri mahfuz nga dija Allahu ta xhella, do thot nuk ndryshon asnjëherë, do thot është përsaktim i prehër i pandyshueshëm, do thot ndërsa tjetri quhet përsaktim i varur, pra jo i prehër, do thot çuçi ka sheruket Ibn Hajir në Fethul Bari dhe Nevoju në Sharh Sahih Muslim, nga se Allahu ka thënë ma ju badalul qawlu ladai, te unë nuk ndryshon do thot vendimi i prerë. Andaj ka mundsi vendimi që është Allahu zul me ndryshum. Ose shembull konkret jashtë sadakos, do thot jashtë lidhet fare vesnore është atë sadakos. Një njeri për shembull te Allahu zul te meleket është se ka mëtu 60 vjet. Edhe normalisht për shkak të smujës kanceli ka më vdek. Por te Allahu azza xel Medinë Zoti xhelalu ala absolut është e regjistruar që ki njeri do thot ka më jetu, do thot edhe më shumë vjet për shkak duas së dikujt apo së dekos. Atëra do thot melekët presin që kemë vdek, mirë po Allahu azza xel thot që ky ka më jetu, do thot për shkak duas edhe për shkak së dekos që ka dhënë për shërim. E kjo ka qenë në dijen e Allahut subhanuhu teala, ose mendimi tjetër ulama ka thënë që do thot ky ja realisht jeton 60 vjet, mirë po të Allahu azza xel i shkruat se ka jetu shumë gjatë vite, do thot edhe pse 60 vjet e ka adhuruar Allahun, por për shkak mbajtjes së lidhjes profesionale Allahu ja ka dyfishu vjet. Shkon te Allahu sikurse me pas jetu me këtë ibadet, me këto vepra të mira 120 vjet. Allahu azza xel e din më së miri. Pastaj Buhariu shënon hadithin e vërtet nga Anas ibn Malik, i cili thot kush dëshiron të shtohet rreziku dhe të shtyhet pra e gjelë vdekja, të shtyhet do thot të zgjatë tjetra, le të mbaj lidhet fare fisnonë, thot që na tregon pejgamberi asën me këtë hadith që mbajtja e lidhjeve profesionale ka dy mirësi kryesore. E para është shtimi i furnizimit dhe zgjatja e jetës. Andaj kjo është ofertë do thot e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e cila ofertë është e hapur deri ditë gjykimit dhe normalisht është padë nga Zoti xhallahu ala. Andaj kush dëshiron ti korr këto dy mirësi, para prakisht duhet normalisht ta mbjell farën ta ujis. Dhe thot e ajo farë është mbajtja e lidhjeve me të afrimit. Buhariu rahimahullah këtyre dy haditheve, dhe thot kur i ka vendosur dy hadithe ja ka vendosur një titull dhe u ka thënë atij që i shtohet risku për shkak të mbajtjes e lidhjeve farefisnore. Ndërsa Ibn Hibani në Sahihun e tij e shënon hadithin e Anas ibn Malik dhe vendos këtë titull: dëshmia për miqenjen e jetë me siguri dhe bereqet në risk për atë që mban lidhjet me të afrimit në mënyrë që më tërheq vëmendjen e lexuesve, dhe thot qysh në vendosin e titullit para se me kalu me lezu argumentet fetare me të riku që kjo qyshë nuk është e ledhe, nuk është hajgare. Dhe së më tani ma Mahmedin e Musnedin e ti, edhe Hakimi në Musnedrekun e ti nga Borela se pejgamberi sa më ka thënë, mësoni cilit janë të afërmit që të mbani lidhet me farefisin, sepse mbajtja e lidhe me të afërmit shton dashurin pra në familje tek të afërmit, shton pasurin dhe e zgjatë jetën e besimtarit. Dhe pejgamberi alayhis salam në këtë hadith pra do thot na jep tre fryte, do thot të mbajtjes së lidhjeve së farefisit, pra e dyta prej të cilave është shtimi i furnizimit, do thot jashta zgjatjes së jetës, jashta do thot mirçënjes është edhe shtimi i rrezikut dhe furnizimit. Abdullah ibn Ahmed do thot transmeton nga Ali ibn Abi Talib se pejgamberi sa më ka thënë kush dëshiron të zgjatë jeta, të zgjerohet rreziku dhe të mbrohet nga vdekja e keqe, le të friksohet Zotit dhe le të mbajë lidhjet farefisnore. Në këtë hadith i dërguari Allahu do thotë na tregon se ai i cili i realizon këto dy gjëra, mbajtja e lidhjeve farefisnore dhe frikën nga Allahu Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall pra kam i dhënë këto mirësi. E para është do thotë zgjatja e jetës, e dyta shtimi i rrezikut dhe e treta do thotë Allahu e mbron dhe ruan nga vdekja e keqe. Transmeton Buhariu nga Abdullah ibn Umair se pejgamberi ka thënë atij që i friksohet Allahut Azza wa Jall dhe i mban lidhje farefisnore i zgjatet jeta, i shtohet pasuria dhe e duan të afërmit dhe familja e tij. Andaj aq më i madh ndikimi i mbajtjes së lidhjeve farefisnore në shtimin e pasurisë dhe largimin e farefris, saqë do thotë për shkak do thotë të shturdhë do thotë mëkatarëve u shtohet pasuria dhe familja me mirësinë e Zotit xhelal. Andaj edhe nëse janë familjar të shturur do thotë mëkatar, nuk duhet me ta me i prish lidhje farefisnore me qëllim që mos me kaput këtë obligim fetar, edhe dyta me ndiku tek ata me fjalët dhe këshillat e tyre. Transmeton Ibn Hibani se nga Abu Huraira se pejgamberi sa ka thënë hadithin e vërtet, mbajtja e lidhjeve farefisnore është adhurimi që ka shpërblimin më të mënjëhershëm, pra nuk vënon Allahu në shpërblimin e tij.
sa që edhe familjes së shturur i shtohet risku dhe numri i antarëve nëse mbajnë lidhjet mes vete. Nuk ka ndonjë familje që mbajnë lidhjet mes vete e të ketë varfëri në shtëpiat e tyre apo në jetën e tyre. Si mbajnë këto lidhje farefisnore? Si duhet i mbajnë? Disa njerëz do thotë mendojnë që lidhjet farefisnore mbajnë vetëm nëse marrim ndonjë kujdes veçantë financiar ose ja dërgojmë do thotë ndonjë hedhje. Mirë, por realisht obligimi do thotë që kemi ndaj farefisit nuk është apo nuk por kufizuohet me kaç, do thot nuk është obligim do thot i kuptuar drejt. Ajo nuk kupton do thot që ti zakonisht me qenë pranë tyre duke i ofruar do thot mirësi, duke i mbrojtur nga ndonjë keqje, qoftë me pasuri, qoftë edhe mënyrat e tjera, duke i këshilluar për mos më bërë mëkate edhe kështu me radhë. Për ta syje kanë thënë ulemaja, mbajtja e lidhjeve farefisnore do thot mund të bëhet do thot me pasuri, me ndihmë kur ata kanë nevojë, me largim do thot të dëmit duke qenë fytyrëqelur kur ata i takon, duke u lutur për ta. Andaj do thot formë përmbledhëse, ofrimi i çdo mirësie të mundshme, do thot dhe menjanimi i çdo ligësie dhe të keqe, do thot të mundshme sipas mundësive tua, me largu nga farefisi. Shkurtimisht, mbajtja e lidhjeve farefisnore, pra largimi i çdo mundësie do thot të mundshme që më bë dëm dhe kryerja e çdo mundësie të mundshme që më bë hajër. Kjo është definicioni apo nga definicionet më përmbledhëse dhe më gjithë përfshirëse të lidhjeve farefisnore. Mënyra e mbajtjes së lidhjeve farefisnore me farefisin do thotë me ata që janë mëkatar. Disa njerëz pra keq kuptojnë mbajtjen e lidhjeve farefisnore do thotë duke menduar se do thotë duhet të sillemi me ta me dyfshtirësi, do thotë duke u shoqëruar do thotë me ta në ushqime dhe kështu me radhë, do thotë duke bërë me ta lajka apo kështu me radhë. Besimtari nuk e kupton kështu këtë çështje, përkundërzi, ai do thotë largohen nga dyfshtirësia, por këtë e bën për hir të Allahut azza wa jalla. Edhe nëse ai friksohet ndonjë sherrri, do thotë që ka mundësi me godit me vizitën e tij, ai do thotë bën dua te Allahu azza wa jalla që Allahu ta ruaj nga shirrin e fjalë dhe e bën këtë vizitë që të mbahen lidhjet farefisnore. Dhe normalisht besimtari e din që Allahu azza wa jalla nuk e ndalon bamirësinë ndaj familjarëve që janë të shtorur, bile edhe nëse janë jo musliman. Për këtë arsye Allahu azza wa jalla pra ka thënë që Allahu nuk u ndalon juve me shpreh mirësinë dhe t'jeni të drejtë ndaj atyre që nuk luftojnë kundër juve për shkak fesë dhe ndaj atyre që nuk ju dëbojnë nga shtëpitë juaja, nga se Allahu azza wa jalla i do njerëzit e drejtë. Edhe nëse janë familjarë jo musliman, nuk ndalohet bamirësia ndaj tyre, sjellja e mirë përderisa ata nuk ju nxjerrin nga shtëpitë juaja dhe përderisa ata të thotë nuk ju luftojnë për shkak imanit edhe fesë që ju e keni. Gjithashtu në këtë çështje aludon edhe hadithi i Esmas bint Abu Bakr as-Siddiq, vajza e Abu Bakrit, e cila pyeti pejgamberin sallallahu alajhi wasallam atë mbaj lidhën me nënën e saj, do thotë e cila ishte në atë kohë do thotë illojtare politeiste. Ajo thot, i thash pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëna ime ka ardhur dhe dëshiron të mbaj lidhjet me mua, kështu që atë mbaj lidhjet me të. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra mbaj lidhjet me nënën tënde. Hadithin e ka shënuar Buhariu dhe këto do thotë e ka cekat Allahu në surën Luqman kur Allah kur i ceki këshillat e Luqman Hakimit, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Nëse ata prind do thotë urdhojnë me boshirk, ti mos ju nështratuna, mirëpo sillu me ta mirë, pra kjo nuk kupton se duhet me shfaq do thotë dashuri do thotë ndaj besimit të tyre, ndaj ideologjisë të tyre, përkundërzi duhet me pas urrëtia dhe me këshilluese gabimje. Por një gjë tillë nuk na pengon neve që me u sjell mirë me ta dhe me i boba mirësin, nga se la ikra fi din nuk ka dhun në fe. Për këtë arsye besimtari do thotë sillet ashtu siç e ka mësua Allahu azza wa jall dhe vepron ashtu siç e ka mësua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej kuptimit të lidhjeve farefisnore kanë thënë ulemaja, do thotë është edhe se besimtari e ka obligim të kujdeset për ta, që nëse ata do thotë janë duke shku në xhenem, në kuptimin e pse na nuk e dim ku shkojmë, do thotë kur kush prerë arzi, por nëse e shef që janë të bëu punë të xhenemit e ka për detyrë që t'i këshilloj ata. Dhe nëse e shef që janë të mangët në punë të xhenetit, do thotë i këshillon dhe i tregon se cilët janë punët që e afrojnë ata në xhenet. Për këtë arsye besimtari do thotë mundohet me qenë i drejtë me gjithë secilin. Andaj kjo është feja jonë e bukur, e cila do thot na ka treguar çdo gjë, e cila është e përsosur, nga se ka zbrit ai i cili është i përsosur, Allahu subhanahu wa taala. Allahu na mëson me i praktiku këto çelësa të furnizimit të rrezikut ajë dhe mësimi dhe në takimin e ardhshëm. Alhamdulillahi rabbil alamin.